Faleminderit zonja drejtuese e seancës, mendova që pas gjetjes së konsensusit për rezolutën dhe sidomos për faktin që do të mbështesim rezolutën e kuvendit të Kosovës, ky debat nuk do të merrte natyrën e debateve të përhershme ku palët akuzojnë njëra tjetrën për qëndrime politike në interes të agendave të tyre. Dhe në fakt, në diskutimet e kolegëve të majorancës për gjatë gjithë ditës sot, në korë është akuzuar, janë akuzuar deputetet e opozitës që po e shfrytëzojnë për qëllime të agendës tyre politike, për qëllime të brendshme. Në fakt, po ta shikosh, i pari që foli ishte kryeministri. Dhe me një gjutë përqartur, vetë se Shau akuzoi Kosovën dhe opozitën. Pra nuk është opozita ajo që po e shfrytëzon për qëllimet mbrëndshme, për kundra zi dha konsensusin që të mbështesim rezolutën e kuvendit të Kosovës, dhe është kryeministri ai që si dhe herë të tjera po vazhdon me të njëjtën gjuhë përqarse. Dhe fjala e tij për 90 minuta rresht vërtetoi dy gjëra. Së pari, një kërkesë që vjen nga Kosova, që kontributi më i madh që mund t'japi Edi Rama për çështjen e Kosovës është mos flas. Ta mbyll gojën, ose në zhargon i thon ta qepi. Sepse po nuk e qepi, fillon e thot mbrot shkullë dhe pastaj arrinte konstatimi i dytë që e tha i gazetari gjerman që Edi Rama është kryeministri më i mirë i Serbisë që nga koha e Nikola Pashicit. 90 minuta rjesht dhe nuk e zuri njërë ngoj Vučićin dhe Serbin. Por vazhdojnë në mënyrë të pandrejshme me ato teoritë e tia, cilat kosovarët nuk i pranojnë. Toke askujt, prandaj të shkoj këfori dhe të marrin dorëzim Verion dhe të administroj. Po shteti Kosovës, ku e ka sovranitetin e vetë? Dhe të kemi konferencë ndërkombëtare. Po jo vetëm që e ka njohur janë 110, 115 vende, por ka dhe vendim të gjykatës ndërkombëtare për Kosovën, që e njeh si shtet. Pse duhet që ne ta vëmë në diskutim, të ngrem pikpyetje dhe të tresim konferencën ndërkombëtare? Ose me paturpsi thotë, Kosova do përfundoj si Palestina, që nuk ja pranojnë as kolegët e ti në majorancë. Dhe këtu më kujtohet ajo shpreha, po të plasë të koka mërbeu hynë, po Kosova u sulmua, si Izraeli, nuk sulmoj njeri Kosova. Që gjësi do përfundoj Kosova si Palestina? Që janë të përqartje që thotë kryeministri shqiptar? Nëmë 10 minuta vetë se ka sulmua Albin Kurti. Jo pa qëllim, me qëllim. Në 16 është konferenca, samiti në Tiranë, ku do të mbledhet dhe do të flitet për Ballkanin Perëndimor. Dhe midis çështjeve, çështja e Kosovës dhe Serbisë është kryesorja. Ky e dha verdiktin, fajtori është Kosova, fajtori është Albin Kurti. Dhe ky është qëndrimi i mikpritësit i shqiptarit Edi Rama, që i Shqipërisë e cila është aleate ngushtë e Kosovës. Dhe dha verdiktin edhe për në 21 tetor, kur Trojka së bashku me ndërmjetësin Lajçak do të shkojnë Prishtin dhe në Beograd. Pra nga Shqipëria e keni dorën të lirë, fajtorët janë këta. Edhe sot do të ngrihemi, do të ngrihemi dorën, ne do ta miratojmë, po ç'kuptim ka për ju që do miratoni rezolutën? Edhe do të mbështesni rezolutën e kuvendit të Kosovës. Kur kryeministri juaj, kryetari, shefi juaj praktikisht e rrëzoi atë me ato që tha. E hodhi poshtë, e shkeli me këmbë. Po hedh Kosova planin franko-gjerman. Cilin plan po hedh Kosova? Kush u tërhoq nga institucionet në veri të Kosovës? Kosovarët apo sërbët? Sërbët.
Kush i bojkotoi zgjedhjet? I bojkotuan serbët dhe janë dhe nuk pranojnë që të marrin pjesë edhe tani në zgjedhjet e tjera. Kush nuk e firmosi marrveshjen e Orit? Albin Kurti apo Aleksandar Vučić? Kush sulmoi dhe plagosi 30 trupa në raprezaljet që u bën në veri kohë përpara? Trupat këforit. Sulmuan kosovarët apo sulmuan serbët e veriut të Kosovës? Kush ka ngritur grupe terroriste dhe rëmbeu 3 policë të Kosovës dhe i çojnë në Serbi? Kosova apo Serbia? Dhe për të ardhur pastaj në ngjarjet e 24 shtatorit, ku një grup i armatosur ushtarak i stërvitur, i mbështetur nga Serbia sulmoi Kosovën, integritetin e saj territorial. Sulm i një shteti nga një shteti tjetër. Dhe po e rrëzoka Kosova planin franco-gjerman? Jo më rëzotri, është Edi Rama, është Serbia, e cila gjenë mbështetjen edhe nga kryeministri Shqipërisë, Edi Rama. Edhe vetë ndërkombëtarët të cilët para 24 shtatorit kam pasur zëra kritik ndaj Kosovës, tashmë po e kuptojnë që zjarëvënësi i këti rajoni është Aleksandar Vučić dhe jo Albin Kurti me kosovarët. Prandaj, duke dëgjuar fjalë të tilla, veprime, qëndrime të kryeministrit ton Edi Rama, u detyrua ai gazetari gjerman ta vëri gishtin mbi plagë. Dhe megjithëse me një ton ndoshta humori brenda ai tha një vërtet madhe, që është kryeministri më i mirë i Serbisë që nga koha Nikola Pašićit.